Anduelin. Shko Elinara, ma djalin e fshi, e laj. Po. Mësoja macës. Atë ditë më thirrën ato njerët dhe ti e more sikur e lashe enkas. Ma qokët mësoja. Dhe plus që ishte dita ime që më kishte dhënë ultimatum Agai mos të bëja asnjë gjë se ishte ditëlindja ime, Frederik. Megjithatë, Faleminderit. Nëse do ta vazhdo se ka 3 ditë ky muhabet, unë nuk jam nga ato që i lë gjërat vend e pa vend. Po, gjithsesi, po ta duash ta bëjmë temë diskutimi e vazhdojmë, s'ka problem. Je më pjatën tënde, më po them pjatën time. Pjatën time pra. Nuk e lë kurrë atë ditë. Oh, really? Më thirri grimi. Mirë, do të bëj foto. Që duhet të lahesha. Do t'i sjell fotografia. Gjithsesi, vazhdo. Do t'i sjell. Do t'i sjell gjitha fotografia që kam bërë. Më duket shumë i vogël si muhabet për t'u diskutuar, mbas 4 ditësh ky muhabet. Tashi. Nuk e di sa ke me mua, nuk e quaj të vogël tërë jetën, është mirë të ma thuash, Frederik, është mirë mos t'i mbash gjërat për brenda. Edhe kur shoh në rrugë do ta them. Dakord, vazhdo. Edhe kur shoh Lesi ma në rrugë, po, kudo, në televizor, ku dje, do të thash nga divani, a ke la pjatën, pjatën tonë. Po të kesh oreks. A, të është më qi. Vazhdo me këtë muhabet. Nëse me qi, me qi nuk jep humor, pa ta tham pak me të zbor. Si, nuk është mirë. Më fal, unë tani erdha të ha bukë, ti tani kujtove një gjë që kemi 3 ditë që kemi diskutuar dhe të kërkova dhe ndjesë. Nuk e di pse po e zgjat këtë muhabet, më dua ta kuptoj. Unë kam bërë aksident si ti, po unë prapë kam humor. Kush di la e pjatës? Po dhe unë me humor, aksident çfarë lidhje ka kjo? Kam 4 vite Ky është humor burgu, më duket, se po, humor... Pa ti nuk mundesh... Më ngjan pak me humor burgu. Frikë, sa s'kam frikë, me... Po ashtu s'kam frikë, më Frederik. Ti po bën Po po ti e hape këtë muhabet, se po hape. Nuk e kuptoj këtë gjë. Po ti E sqaruam që atë ditë, nuk e di pse. Jo ca gjëra janë merren të janë të ekzagjeruara, domethënë, nëse ke qejf, vazhdo, ç'a them unë? Po atëherë vazhdo hati se unë do vazhdoj. Humori ishte më. Se di tash ça humori tash, po ka 3 ditë ky muhabet. Po humori. Po ta mban bën mama jep shembull ti la pjatën e vet. Po pra, po një ditë e la shumë dhe u bë gjëma. Juve keni lënë shumë gjëra këtu. Shumë gjëra këtu dhe nuk e kam hapur gojën. Megjithatë, ky është sebep shumë i vogël për t'u kapur. Po pse nuk e di vogël kur është shumë i rëndë. Nuk vazhdon shakaja, si fëmijët e kopshit. Nuk vazhdojnë shakat pa fund. Do të unë fëmijë i kopshit ti adultja që s'lan enët. Po mbase, jo, unë i laj atëherë kur më është dhënë për të larë, megjithatë është dikush tjetër atje që gjykon edhe vendos se kush është ky, kush është ai. A ditë, a nuk bën asnjë punë baj. Më vjen keq Frederik. A shkojnë baj, këve të na punë, të na punë kërë një saj. Nuk e di ça ke. Nuk e di ça ke, jo ke diçka, po të lutem do ishte, do ta vlerësoja shumë dhe do... Unë të respektoj, të kam xhan, po nuk e di ça ke. E kam parë dhe nëpër tavolina që më përqesh, më bën, domethënë nuk e di pse. Më pëlqen njerëzit e llastuar që janë 400 vjeça. Po, tani unë nuk po them që jam as e llastuar as i gjë, je duke i shprehur ti këto përfundime. Po thua që aksidenti të ka bërë traumë, po thua shumë gjëra, unë nuk po them asnjë gjë që s'është dakord. Po pra tani sa po e the tani. Këtu ishim gjithë. Aksidenti me pasoja, Po kam unë moj, e kam bërë unë. Po dakord ça them unë tash. Po thash e kam unë aksidentin, po kam shpëtuar nga vdekja. Po ça? Unë e mbylla Gjysë për tanë, me marrë me hatër. Unë e mbylla atë muhabet dhe kam mbyllur që atë ditë. Po pse do të më mbyll ti? Do ta bësh tem, vazhdo, nuk di çfarë. Nika, ti a di çfarë mbyll? Më vjen keq. Ti do të mbyll në punën time, jo punën tënde. Mbyll punën time atë atë ditë, jo tënde. Unë thjesht po të them, nuk e kuptoj se ça ke me mua. A veç humor bana, po ti do me marr seriozisht po, në humor tash, i najli najli tash ma the dhe atë ditë tani. Ma the, do ma thuash për ditë. All life. Në rrugë ku do të shoh. Që që e bën humor. Ti do të më bëj humor si do ti? Po mi pra, ça humori ka lidhje ta thuash njeriu për ditë të punë e pjatës? Po çka ka, më si s'ka. Që të mos harrosh. Ça humori është? Që mos harrosh. Po unë s'e bëj për ditë që ti të ma thuash këtë gjë. E bëra një ditë që dikush tjetër më thirri mua, hajde Linara, hajde këtu. Okej. Po tani Edhe ti e le për gjys punë gjitha Tani ti ke qef tani nuk lave faqe se thanë hajde. Nuk di çfarë them. Nuk u more me pjesën tënde personale sepse thanë hajde. Vazhdo Frederik. Vetëm pjatës tave. Unë isha pushim, ishte ditëlindja ime atë ditë. Pjata ishte mos Dhe ti u kape. ditën e ditëlindjes time. Unë po të kishte dikush ditëlindja edhe Alba t'ishte, do i thosha gëzo, bëj qejf, bëj çfarë të duash ti. Agai më tha, mos prek asnjë gjë me dorë. Dhe kishte të tjerë njerëz. Atëherë më më fal se të kam thënë 6 herë. Jo, më fal ti mua që po të kthej përgjigje. Atë natë kam kënduar 9 po. herë Happy birthday. Se s'jam kam Po mirë më faleminderit shumë. Po jetu ka për një pjatë, akoma po e vazhdon. 8, me 8, me 8, fare. 8, që kam harxhu kohën me thënë happy birthday. 8, një e meriton. Është është punë për ty edhe është ndjesi për ty prap kjo gjë. Ça me thënë? Tani s'jemi këtu të na vësh lojë për ditë, vëre pjatën këtu, vëre pjatën aty. Vazhdo, ça them? E... Nuk e di ça është të vazhdosh po të njëjtën temë, është të, të duash të ngacmohesh me tjetrin, apo është që jam unë e llastuar. Nuk e di ça. Merr gjërat në purpose, do që unë do të them je e llastuar. Po ke jemi karakter të ndryshme, Frederik. Karakterin e ndryshëm... Jemi karakter të ndryshme, unë nuk mund të jem si ty dhe ti si mua. Imagjino, unë me kërku me kenë si ti. Ha, ha! Vazhdo. A di sa, sa njerëzit kishin vdek tash vetëm nga kjo batut. Unë nuk jam në garë për batuta këtu me ty. A billion fans in the world. Nuk jam në garë, absolutisht, as me askënd këtu. Po, karakteri është karakter më është punë për ty që të vësh në dukje këto gjëra. Batuta, po. Ja, vazhdo me gen. Veç mos harro me la pjatën tane. Vazhdo. Jo, po ishe, ti kishin bo tjerët... Ke gjithë të di që thua, s'bën punë Elinara, s'bën gjëra Elinara, po kush i ka larë rrobat, kush i ka bërë gjëra, do me thonë, do kapemi me këto, si, si fmit e vegjël, se ti po tregon që unë jam e përkëdhelur, ti që në ke me i përkëdhelur i këtu brenda. Okej. Kush e ka mjel lopin, kush e ka bërë ate, kush ka bërë tëra, kush ka bërë tërë punë tjera, kush ka bërë everything. Vazhdo. Je këtu me bë gjana, jo? Kush e ka la bajën, tane, që e ke lanë të ujë, ha? Mhm. Pa, marrë më më dhe me lanë kështu veti, se kujtë se rrina të vetë të ty me ja majtë pishën, edhe unë ka pas aksident tragjik. Tash o burra... Po e bën tragjike një pjatë një ditë lash unë, vetëm një ditë. Vetëm një ditë po, dhe po e bën tragjike. Një herë ja shef dhia deles, e i thot gjithë jetën, ta pash, ta pash, ta pash. Po shumë mirë. Duhet ma ishte dikush, se kisha ditëlindjen. Po, a i bone punë tjera private? Po, po, tjetër që i bëra, të gjitha i bëra, lava dhe rrobat ato ditë. Po, po nuk të tregoj ty se ça bëj, se që t'ja gaj. Ti bën sikur je pronar shpije dhe jo lojtar. Imagjino, a të thonë fal njerëzit kur bën gabime? A të thonë njerëzit fal? Më vjen keq, Frederik, shumë keq më vjen. Po, po, normal. Shumë keq, sinqerisht. Ti s'ke nevojë me të ardhë keq, ti mos bëj gabime. Jo, më vjen shumë keq, se nuk e kuptoj pse po e bën. Po, nuk e di. Unë du me qesh, ti s'ke qef me qesh, edhe e kthen purpose, I don't Po jo të gjithë të ta kuptojnë humorin në momente të caktuara, kur, sepse të drejto... Do me qesh me mua, hajde veç edhe më bëj për qeshur. Jo ku janë shumë të tjerë këtu dhe Linari me Frederikun tani, po s'je për i pjatë. E të kupton sa e po, e, ashtu është. Sa herë që ulesh, kur e ke mendin qesh, kur s'e ke mendin, tre çerek s'e ke mendin. Po mi tani, po mi pra tani, ti do më lindësh mua nga e para të më bësh si çdo ti. Jo, Se këtë po kërkon. A, më ulu, me bë më Edhe se ke të drejtën të më gjykosh mua për natyrën time, karakterin tim. Se ti ke dialekt tjetër, unë kam tjetër, ky nuk është faji im, Frederik, më vjen keq. As të kam ofenduar, as të kam thënë diçka. Kush të ngarkoi me faj? Si njeri që pyet, që ma thuaj edhe njëherë, se s'të marr, mori vesh një fjalë që e ke nga Shkodra, që unë s'kam jetuar në Shkodër, këtu nuk besoj që është ndonjë mangësi, që ti ti po të më drejtohesh si e mangët në këtë rast. Unë nuk po. jam budalla që s'jam e verbër. Jo, jo, më, po nuk ke qef më përqendru. Eskalove muhabetin. Nuk ke qef më, po pse i thu ti, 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 tanë, ti e ke, s'ka si gjo unë ti? Eskalove. S'ka si gjo vete ti? Po, eskalove. Unë që po të them ti? Eskalim ashtu, a di kur është? Po eskalove pra. Kur i thu partnerit, je gjysë njërit. Unë s'po të them. Unë jam gjysë njërit që eskalova. Që po qesh, unë po të vazhdoj me qesh, ti vazhdoj me, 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 me worry. Po nuk më duket më për qesh se ma ke thënë shumë herë, më kupto, drejt. Prandaj kjo është Nuk ma ke thënë një herë, ma ke thënë disa herë. Unë i marr gjërat për zemër, ti s'i merr. Këtu është humori. Nuk di çfarë. Këtu është humori. Ja, nuk është humor. Është të tallësh dinjitetin e dikujt. Dhe të tallesh me dikë. Sepse ke qejf ti. Unë nuk e kuptoj. Kjo është personifikimi i humorit nga ana jote. Unë nuk e nuk e kuptoj. Nga cila pra, lagje? Më vjen keq nuk ta pranoj. Ta pranoj deri diku. Hajde po ta po ta çej. Nuk e du, nuk flas as për lagje, ta pranoj deri diku, po ka kufi çdo gjë. Edhe edhe përqeshja. Jo. Ka kufi çdo gjë. Fillon aty ku mbaron. Unë nuk kam qejf me pas kufi as me më thënë ti mu, lere se s'kalove. Po mi më karshi meje, unë s'po them ty për kufit e tua, po karshi meje mua nuk më pëlqen. Po them një mendim timin, nuk më pëlqen kjo gjë. Këtu, këtu tham unë. Dhe kam gjithë të drejtën e botës të ta them, të lutem mos e ekzagjero. Bëf mirë. Kaq po them. Bëf mirë. Bëf mirë. Më mirë ha. Faleminderit. Më mirë ha, se më thonë, se s'mundesh me dhënë përgjigje të tëra Po tani, si ka, je je ti që duke ngrënë, unë sa ula ti më vërsule. Po ho marr bën atë edhe qesh. Nuk e bëra unë këtë gjë, Frederik, të lutem. Kaq gabim i rënd pas e ken? E pas e kuptu? Që bosh me nerva? A. Unë unë thashë e ke e ke marrë shumë për humor. Po, po, po unë me pa di se ka qenë kaq gabim i rënd, sa ty të prek, nuk ta tham mo. Vazhdo. Dhe sa që të më shohësh mu në fytyrë, edhe në televizor, e kudo që të më shohësh, sa të jem gjallë, Frederik, nuk të po të ofendon askush, të lutem, je duke ekzagjeruar si muhabet. Gjithë jetën, je duke ekzagjeruar. Pa përmendi mu. Kjo nuk të bën ty mos të flas unë ty se s'kam asgjë, të kam shumë respekt për ty, të kam shumë xhan, e vlerësoj shumë figurën tënde. Por, kur ti gjithmonë mua ma përdor këtë si nënqeshje dhe unë jam njeri dhe prekem. Unë kam tjetër karakter, ti ke tjetër karakter. Jemi të ndryshëm. Po e di më se Kaq. Po ti nuk mund të më tallësh, mua të thuash ti kupton humorin tim e po të derivosh në gjëra të tjera që s'kan lidhje me këtë që sapo më the. Se po shkon nga një muhabet në po, një muhabet. Po, ishte gabim ajo. Tani, kur është serioz, është serioz, kur është një muhabet karagjoz, ishte gabim ajo. Po jo më është për ty mendimi tënd mbaje ti. Unë e njoh veten time, s'kam nevojë të, të, të më thuash ti kush jam unë. Atë ditë ne vendosem se gjithë secili do lante pjatën e vet. Ti vendose, kurse unë kam folur me Again atë ditë. Ti nuk e dije, urdhrin e Agait dhe m'u drejtove siç m'u drejtove. Megjithatë, prap e mbylla. Ti po vazhdon që atë ditë nuk e di të thash, ça ke me mua? Kush ishte Agai atë ditë? Te Plevica flet. Cili ishte Agai? Plevica më dha urdhër mua. S'ke për të la pjatën. Asnjë gjë s'do bësh. Është dita jote. Na fal që ne Jo vetëm unë ta kem ditëlindjen, po kushdo, edhe ti po ta kesh ditëlindjen të rastisi në këtë. Po, t'i veshin çorap besoj, besoj që do të veshin të mathi Po nuk mi veshi njeri, se unë jam e zonja vetes, lava, lava dhe rroba, s'ka problem. Për atë jo. O, o Frederik, nuk, më, nuk po, ishte urdhër tjetër, kur po them dhe po, një. Po, mos ishte gabim i madh i rëndë, ti nuk prekesh aq shumë. Si? Po jo, se unë nuk dua të ndërhyj. Mua më thirri, më thirri, më thirri po, grini, Elinara, hajde të laj, shpejto. Se është, është shumë e, lë shumë për të dëshiruar si temë, kupton? Po jam më bërë bënë në të dëshëm me bëjë më. Ti më ke gjykuar kështu se të tjerët e kanë parë çfarë punësh bëj unë. Ty të duket ke 3 ditë Elinara s'bën punë thua. A ja, si jam. Nuk nuk më besoj se nuk bën punë. Jo, mos e kështu. Sa po e the? Mos e diskutoni më, Elinara. Tani nuk di ça të them, nuk e di ça ke. Po të them dhe një herë, ma thuaj, ke ndonjë gjë tjetër, më mirë është ta nxjerrësh edhe ma thuaj. Tu për çka ke ardhi? Për mos e pas asnjë gjë me ty, nëse ti me mua? Po mirë pra, po jo të jo të shpifësh, po jo të sajosh dhe jo të bësh. Humorin ta pranoj pra të thash po deri diku. Ku është shpifja? Jo të jo mbi dinjitet. Jo mbi dinjitet. A lave pjatën e ditë, ku shpifja? Jep shembullin e keq. pjatën e ditë, kjo është shpifje. Jep shembullin e keq apo më the të thash. Mos ma thuaj ma po atë që. Unë thash, harrova sepse më thirrën. A, harrove atë. Po. Harrove, kaq me nerva bash, për harresë. Dhe kisha dhe urdhër, e lash enkas, ta bënin dhe njerëz tjerë për mua. Pastaj, kur më the ti që hiqe pjatën, mua më thirrën ato. Se nuk është se s'do hiqja, do hiqja pjatën time, tënden dhe gjithve këtu. Po mori, Orik, ma hiq sot ti për mu Po ke tre ditë me këtë muhabet. Jo, më. Ke tre ditë të dëgjoj. Sa herë vi unë, jo kështu, jo ashtu. Nuk di, nuk di ça të kam bërë. Havash, unë për me ta bë ti më hëngër dhe më havash, ta bën këtë. Po tashi kur më ekzagjerohet kjo gjë, se ti e the n'sy gjithëve. Hajde, Elinara ti thua je kështu jo ashtu. Të nga partia. Po çka çfarë rëndësie ka? Jo partia, po janë 1 milion shqiptarë dhe mendojnë atë që thua ti, e kjo që nga po, kështu, po që nga ashtu. Po çfarë ke ti? Ti bëj atë që di vetë, ata e di Po mirë pra, tani nuk do më mësosh ti mua, edhe unë ty. Për karakterin tënd. Nuk jemi këtu. Pa 1 milion shqiptarë na falni kjo. Nuk jemi këtu të mësosh ti mua apo unë ty, se secili edukatën e ka marrë në shtëpi të vet, Frederik. Në ti më thënë që e, mu më kam mësu po, nana... dhe jemi këtu të barabartë, pavarësisht, kush je ti dhe kush jam unë. Shumë të kesh turp ti që më ke mësu mu me la pjatat. Mas ushqimit. Po kush të tha ty më? Ti po i nxjerr vetë nga këto goja. Po ti po nga thua pra, këto fjalë nga goja. Edukatë është. Ty nuk të tha njeri që ty të ka mësuar keq. Ti po thua mua, ty të ka mësuar keq Elinar. Ti do të më nxjerrësh keq me këtë. Unë bëra një gabim që më ka mësuar nona eme, ty s'ka nuk. Sa erdha ti s'pritet, më tregoje mua si laj pjata se s'di unë kush m'i rriti fëmijët, m'i ke rritur ti apo dikush tjetër. Kush? Pa pra ta lutem tashi Frederik, të lutem tashi. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq që më drejtohesh kështu, nuk e di pse po e bën. Do me nxjerr vetëm mua. Po nuk e di pra, jo, atë e di vetëm ti. Sinqerisht. Se të të po ngacmosh një herë ti, një njeri, tre ditë për një pjatë, për një pjatë ka që ishte edhe mbaruar, është pak ekzagjeruar. Ça ke si nuk je e lumtur ti? Unë jam shumë e lumtur, po dhe më shumë nga gjithë to. Pa lumturi quhet. Jo, Po që është për ty, për derisa je nga caman, është për ty po mbase, po jo për mua, unë jam shumë rregull. Unë bëj humor ti djeg. Humorin tënd unë nuk e kuptoj. Ku mbaron, fillon humori jot, mbaron ajo e drejta e të... Tjerë tjetër laj pjatën. E prekjes time, kështu që të lutem shumë. Pjatën tonë laj vetë. Nuk e dua të ma bësh ma atë. S'kam qef, nuk kam qef ma bëjnë të ma përsërisin një gjë. Laj pjatën ti, kujt e si tham, ata që janë tre. Laj pjatën. Vetë u ngacmove. Pjatën tënde dhe vetë. As të ngacmova, as erdha. Nuk e di pse e bën, po punë për ty tani. Po ne punëtorët çfarë? Veç nga ti bi globit ti ke me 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 kujtu atë. Edhe ku ti prej televizionit kam me ta bë kështu. Pa pa tekst. Bësh si të kesh qef. Okej. Si të kesh qef ti ta bësh. Unë nuk të ndalon askush, se jam unë zoti. Ti ke zotin tënd, ke gjërat e tua, ke edukatën tënde, vazhdo me atë. Shynje Jo, Vazhdoni ju të dy. Po si askush i Po, tregosh mua gjërat. Po ça është kjo më motër? Ka 4 ditë për një pjatë që lash unë 4 ditë. A la vazhdo fëmi. Po e bëri vetë, e dëgjove, po nuk më pëlqen tash, i ka 4 ditë për këtë punë. Shaka, e thy, nuk më Nuk pëlqen më pëlqen tash, unë jam njeri, kështu që nuk i pranoj, kur kalohet, kalohet. Nuk është vetëm ajo, dhe gjëra tjera. Tash se ça ka? Ma thot më mirë atë mendimin e vet. O, Frederik. Kalim, peshorja e... Hajde, më kërë, se që janë tanë fëmijët e tu këto. E na ka rritë Janë të gjithë njerëzit që i pranojnë shakat. Po dhe ofendohet dikush. Po ja, po po humori. As të shava me fjalë, as kështu. Ti vazhdo. Po Më trego mua gjërat e mia. Unë shava, shava. Ku e ke fjalën që shava? Unë u bana humor tash herë tjetër, ta lava unë. Hajde veç bëma humor, po ti. Frederik, Herë tjetër. Je i lirë të shprehesh si të duash, kur të duash. Ja, të tënde kam qenë më Unë nuk të ndaloj. Po, unë të Do të mos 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 më la, ti pse? Ha? Unë e lava. Po pse ti bën këtë gabim? Pra çka? Po mirë më dakord tashi deri diku, të gjithë e kemi moshën. Po, ai e ka çik më shumë. Ça them tani, jo më po ka, ka ca ditë. Ka ca ditë tani, edhe tall, edhe nënqesh, edhe pse duhet t'ja pranoj. Po, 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 kuptoj, thjesht... Je mangut ose kështu këto fjalët, pse duhet t'ja... E di, e di, po, jo, pra tani, atë ditë që e tha, unë isha duke Tani ne kemi xhan, ja kemi pranuar gjitha dhe kur thot për abetar dhe për këtë, po tani nuk mundet të vazhdoj me, me ofendimin, se ka të drejtën as ai askush. Edhe baba im të ishte, se s'jeton më, ngrihet nga varri të më flasi ashtu, do ta kundërshtoj. Nuk e meritoj unë, nuk e besoj. Unë s'jam as zhulse, as ndonjë prepotente, as nuk e di pse po e bën. Po shaka mi është një shaka Po jo pra tani, jo, ti nuk i ke parë këto ditë. Jo, nuk e di, çfarë. E pra, tani unë sa ula në tavolinë, pjata ime që lashë, po sa pjata kam ngritur unë këtu? Muri. Po tani ti s'ke qarë për gjëra Po jo, se më vjen ashtu se pikërisht me atë njeri nuk dua të debatoj kurrë. S'kam pse. E, pavarësisht humorit që bën, po tani mos e tejkalo muhabetin. E ka të rëndë humorin, e ka... Shkon, kalon në, e po. skalon në gjëra të po. tjera, ofenduese. Prandaj të thashë, që lëre moshën, se ai ka një moshë pak më kështu edhe gjyshi im në po, njëre të pronë. Po, s'është e bukur, se dhe mua më shikojnë fëmijët e mi këtu. Më shikojnë edhe ato njerëz që më njohin, dhe Linara i lejon të tjerë ta trajtojnë si... Jo, nuk janë të tjerë. Nuk janë të tjerë, dhe përshty, ai e bë humorin me ato që mendon që e mbajnë. Po, nuk e... Ja kam pranuar unë në shumë raste, po në rastin konkret e ekzagjeroj, kaq. Po you don't have to. S'kam pse ta pranoj. Mirë, zemër. Ke drejtë. Po vetëm mos u ashtu, mos u fare. Të lutem. Please. Je shpirt njeriu, më ça flet ti? Ça? Frederiku tani, se të veproj gjithë. Se i tha që... Po, e di, isha këtu për ato, po. Laje pjatën, se ça i tha. prapë. Po, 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 në qeshte dhe po bën edhe si të laj pjatën. Unë tu duke larë pjata, duke larë rroba, duke ashtu, po më tregon mua. It's okay, it's okay, po më. Ma tha dhe atë ditë, ti s'ke kulturë si so që, po mu, ashtu ishte situata atë ditë, erdhi grimi, erdhi, unë nxitova, e lashë pjatën, plus që kisha dhe pushim, po jo për këtë, se unë po, ta kisha, mos ta kisha, la, ju lava rrobat, ju bërë, tani ky s'ka pse ta marri, ka, ka ca ditë që më... Qetësohu, zemër, qetësohu më lare, ça bo kshu. Mbase, tani që po më shkon ndër mend, mbase nga që Zhaku tha Alinara më ka marrë malli, ka 15 vjet pa takuar Zhakun, që ku ka shu, edhe i duket sikur se ka inat Zhakun, edhe i duket sikur...